Përshëndetje. Dua t'ju tregoj historinë se çfarë më ndodhe ku shkova të kërkoja punë. Fenomeni mek në Shqipëri është shumë i përhapur. Të futesh në punë kohët e satme është pak e vështirë, sepse duhet që përveç që të kesh mbaruar shkollën mirë, duhet të kesh dhe një mek e njohuri. Unë jam kundër këtyre gjërave. Kisha mbaruar shkollën e lartë dhe duhet të gjeja me do e mos punë, për shkak dhe të kushteve të vështira ekonomike. Shkova në zyren e një biznismeni që të kërkoja punë. Shkova atje dhe pasi më pyeti për çfarë kisha mbaruar, më tha që si vin ta lihet e sekretarja, dhe ai do më merrte në telefon për të më kthyer përgjigje, sa do më pranonte apo jo. Kështu bëra, i lash numrin tem të celularit biznismenit të CV-s, tek sekretarja e tij. Shkoj në shtëpi dhe mbas dy ditësh më merr në telefon, dhe më thot që do takoheshim në një lokal. Më tha emrin e lokalit dhe mbylli. Nuk pata as mundësin ta pyesja a isha planuar apo jo. Me gjitha shkoj në lokalin ku kishim lënë takimin, dhe ai ishte ullur vetëm në cep të lokalit, dhe po më priste mua. E ja ullu më tha, shkova e takova, dhe filloj të më pyeste si kishte shkuar dita, e gjërat e tjera. Morëm diçka për të pirë, nuk doja ta pyesja më tej, për me zipresja që të ma thënde përgjigjen. Ndëgjo, më tha, e kontrollova CV-n tënde dhe më pëlqeu. Rezultatet ishin të kënaqshme. Vendosa të punsoj në kompaninë time, por më duhet të plotësosh dhe një kriter tjetër. Çfarë i thash? Për momentin më tha, s'mund ta them se jemi këtu në lokal. E ja ngritemi dhe ta them rrugës. I ofrohe makinës së tij, kishte një X5 ngjyrë të zezë. Futemi brenda dhe pa e nisur më thot: që ti të futesh në kompaninë time, unë dua ta kryej atë punën më parë me ty, sepse më pëlqen. Më tërheq si vajzë. Në fakt, edhe mua më tërheqte. Ai ishte një burrë shtatlart dhe hi e rënd. Doja të refuzoja, por s'mundesha nga fakti se dhe ai si që thash më nxehte shumë kur e sheja, dhe nga fakti që kisha kohë që kërkoja punë dhe nuk gjeja. Kjo ishte mundësia e fundit për të punësuar. Pasi u mendova pak pranova dhe nisemi drejt një vile që ai kishte në Bregdet. Futemi brenda në vilë, ai mbyll dyrën me qelës dhe më kapi fort, më vuri me shpatulla mbas murit dhe filloi të më prekte zogun tem të pasmet, dhe më pothe se kur donte të më kafshonte. Ai filloi të më zhvishte derisa i dola pas gjë e gjitha. Fillova dhe onta zhveshja. I hoqa kollaren, i zvërtheva pantollat dhe këmishën. Ai kishte një trup të madh dhe leshator. U ula në gjonjë dhe po i zbërtheja zinxhirin e pantallonave, derisa ja hoqa fare dhe breket e bardha që kishte veshur. Shkupi i biznesmenit ishte jashtë normales, sa që u tremba kur e pash. Ai po qeshte dhe më tha: e ja këto. Më kapi fytyrën dhe më ofroi drejt shkupit të tij dhe futi me zër në gojë dhe më thashte: jepi ma merë në gojë. Dhe ma leviste shkopi në gojën time. Shkopi ti ma rrinte deri në fëtë. Dhe nuk arrija ta fosja të gjithi në gojë, për a insistante, dhe me fuqi e shtynte më thellë, sa që nuk po merja do të frymë. A i vuri re dhe e hoqe, dhe fillovi të më binte me shkop në fytyrë. Pastaj, më ngriti në krah dhe më dërgoi tek dhoma e gjumit, mbi krevat, dhe filloi të më foste shkopin në fillim në të pasme.
Mua më dhimbë të shumë, ndërisa u fot. A i duke e futur avash në filem. E bënte dhe me pështym në mënyrë që të futi lehtësisht, ndërisa ma futi të gjithi mbrenda. Dhe filloi të ma bënte atë punën avash. Mua më vente të i për knarësi. Dhe pak dhimbje. A i duke ma bërë atë punën me ofruhi dhe më pote. Duke me po kapur prej mese si kur zante të më lëshante. Në një moment ndjeva që e hoqe, për nuk e nxori lëngun e tij të bardhë, do me thënë nuk u derdh, dhe ma solli shkopin prap në gol. Ai ma bënd atë punën si qmendur në gol, dhe vezet e tija të varura përplaseshe në fityrën time. Pastaj u shtrinën një stel dhe filloje edhe ai të ma lëpin të zogun te. Biznismeni ishte profesionist në lëpirje. Duke bërë që on, shumë shpejt fillova të dervesha në gojën e ti. A i e nëzori lëngun, e zogu tim nga goja dhe e hodhi të gjithin mbi mollat e mija dhe filloi ta lëpinte. Dërisa e lëpinte dhe ma pastroi të gjithë zogun tem. Në fund, mu ofrua duke hi për mbi mua dhe duke i rënë me dorë. Me një dorë më mbante fytyrën dhe me tjetrën e lëviste dorën të këshkopi i ti, dhe disa u derdhë mbi fytyrën time. Dhe pasaj ma futi prap në gojë, dhe më tha, tja pastroja shkopin me gjuhë. Fytyra ime ishte mbuluar nga lëngu i ti i barë. Unë grita dhe shkova në banjë për të pastruar, a i qëndron të i shtrirë, mbi krevat, i kënaqur, dhe po pente një pije. Dula nga dushi dhe më tha, u kënaqe dhe te besaj, se dukesh, se si rënkoje kur ta bëja atë punën. Unë i thash po, o vesha, dhe sa po dilja, a i më thërise, e ja pak, shkova dhe më tha, je dhe një hap larkë punësime, tani dua, që të derdhesh edhe një herë në gojën time, dhe unë do të punësaj. Nxora shkopin jashtë dhe po filloja të nxerja lëngun. Më shpejt, zgjati edhe pak, edhe psa i ishte derdhur një herë, sa po ndjeja që po vija. Dhe ja ofrova zogun tim të këboja, dhe më pas, e derdha të gjithë lëngun tim në fytyrën e ti. E pastrova zogun me një letër atë në banjë dhe dola, a i më tha, pun e shkëlqyer. Tani, dua që ta bëj atë punën edhe në zogun tënë, pasi që e kisha treguar që unë ende isha me vajznin. Por ai më tha se dënte të ma merrte dhe vajznin, dhe unë nuk e kundërshtova gjatë. I thash në rregull, nëse do më punësosh, do të bëj çfarë të thuash ti. Edhe ai ndjehi mirë këto gjëra, dhe më tha, kështu vazhdo bukuroshe, sepse do të jesh e preferuara ime në punë. Mund të bësh dhe sekretarja ime, që sa herë të mbesim vetëm, mund të kryejmë atë punën së bashku, dhe unë planova. Ai më ofrua dhe filloi të ma lëpinte edhe një herë zogun te. Më pas, unë tja lëpia, shkopin e ti dhe filloi pastaj të ma foste nga dalë në zogun te. Nuk e kishte shumë të vështirë ta foste, sepse isha aqë zgjeruar, nga që isha eksituar shumë, dhe në atë moment, kur e futja ishte gjithë shkopin, mua më të ruan sytë, dhe pastaj, nëse mendoni se kam bërë gabim që e kam kryer atë punën me shefin, bëjë një video në like. Dërsa, nëse mendoni se kam bërë mirë, atëherë bëjeni subscribe.